Dashur miq, përshëndetje. Përshëndetje nga Madison Avenue këtu në New York. Dita sot nisë mbar përsëri me takime. Unë gjatë këtyre dy ditëve që kam ardhur këtu, kam patur mundësinë që takoj shumë miq dhe dashamirës të lëvizjes së re. Por njëkohësisht kam takuar edhe miq amerikanë cilët janë dashamirës të Shqipërisë dhe shqiptarisë. Kemi folur për çështjet dhe ngjarjet dhe zhvillimet në rajon. Nga miqtë amerikanë ka shumë interes mbi zhvillimet në rajon, sidomos në Kosovë. Por njëkohësisht duan të dinë edhe çfarë po ndodh në Shqipërinë tonë të dashur, duan të kuptojnë nëse kjo situatë dhe ky kaos po ndikojnë realisht në bjerrjen e demokracisë dhe sa shanse ka që të ketë një prapakthim në mënyrën se si ne zhvillojmë demokracinë në Shqipëri. Kemi folur dhe ajo që unë mund t'ju them është se besimi dhe mirëbesimi imi plot është që Shqipëria vërtet ka një elitë politike prapakthyse, por kjo nuk është surprizë për askënd, sepse elita politike prapakthyse që ne kemi nuk është se erdhi sot, nuk është se ndryshoi sot, nuk është se ne u befasuam në një moment papritmas për fanepsjen dhe shfaqjen e tyre. E kemi ditur që në kryet herës që kjo elit prapakthyse është elita e emruar dhe përcaktuar nga e shkuara. Prandaj nuk është se realisht Shqipëria po ndjek në një kurs që duhet habitet në do kush. Shqipëria është thjeshtë në kurthin e mos çlirimit nga e keqja, është në kurthin e mos çlirimit nga elitat prapakthyse të cilat e kanë marrë peng Shqipërinë që në vitin 1990 me marrëveshje të qartë dhe dukshme me ish drejtuesit e regjimit komunist. Por Shqipëria ka shpresë sepse përveç elitave prapakthyse, tashmë në Shqipëri ka lindur një lëvizje politike, një komunitet moral politik, një komunitet i ndërgjegjshëm, i vetëdijshëm politik, një komunitet me qartësi politike dhe mbi të gjitha me të gjitha rrënjët e shkëputura, me të gjitha dasit e nevojshme, me gjithçka që përbën elitat prapakthyse. Dhe ajo që unë po përpiqem t'u shpjegoj të gjithë miqve këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është se elitat prapakthyse që ne kemi patur në këto 33 vite kanë bërë gjithë në fuqinë e tyre për ta mbajtur peng Shqipërinë, por nuk është se është çudi që ato kanë bërë një gjë të cilën ne nuk e prisnim prej tyre. Janë elita prapakthyse, sepse janë elitat e emruara dhe të cilla eksaktësisht nga kuzhina politike e sigurimit të shtetit, e Partisë Punës së Shqipërisë, nga kuzhina politike e Institutit Studive Marksiste-Leniniste, nga kuzhina politike e Ramiz Alis dhe Neshmie Hoxhës, e madje edhe në bashkëpunim me kuzhinën politike të George Sorosit dhe të fondacionit hapur të George Sorosit. Kështu që çfarë ne kemi sot, çfarë ne shohim sot, nuk duhet ta bisë kërkëng. Lajmi i mirë është që ka lindur lëvizje e re. Lajmi i mirë është që ka lindur e para përpjekje politike në Shqipëri
për të rithemeluar pluralizmin politik nga qytetari i thjesht, me qytetarin e thjesht, për qytetarin e thjesht. Lajmi mirë është se e ndonë se elitat përpakthyse janë përpjekur maksimalisht që ta rrëzojnë këtë projekt, ta këpusin në mes të projekt, ta ndalin këtë projekt, ta coptojnë këtë projekt. Prapë se prapë këtë projekt ka rezistuar, këtë komunitet ka qëndruar dhe vion të jetë tashmë një alternativë rezistente që nuk i mbetet vetëm se të hapë krahët e zhvillimit të saj dhe ne këtë po e bëjmë më së miri. Kemi kaluar tashmë në një fazë e cila duhet gëzoj çdo mik të Shqipërisë dhe demokracisë në Shqipëri. Sepse të gjithë ata njerëz që ndër vite kanë qenë të angazhuar në lëvizjen e re, kanë dhënë gjithçka mundes qytetar thjesht për lëvizjen e re. Tashmë e dinë që lëvizja e re është motivi i jetës tyre, është qëllimi i jetës tyre, është simboli i jetës tyre. Dhe të gjithë tashmë do të punojnë që kjo gjë që është arritur me kaq shumë mundë dhe sakrifica të shkojë në destinacion për hir të fëmijëve tan. Kemi thënë, themi dhe do të ripërsërisim. Jemi partia e prindërimit dhe do të veprojmë në mënyrë të tillë që politikisht të kemi mundësi të trashëgojmë brezave që vijnë në mos një vepër të mirë, spaku një shembull të mirë. Në mos një arritje të mbar, spaku një shembull qëllim mbar. Dhe do t'ja dalim mban se s'bën. Do t'ja dalim mban se s'bën. Unë po shkoj drejt një takimi me njërin nga njerëzit që ka njohje dhe famë botërore tashmë. Po shkoj për të takuar në Sky Bridge. Ish zëdhënësin e presidentit Donald Trump, ish zëdhënësin e famshëm të Donald Trumpit Anthony Scaramucci, i cili është filantrop, miliarder dhe një nga njerëzit e Wall Streetit dhe si mik të kahershëm që e kam, po shkoj për t'i shpjeguar edhe Anthonyt eksaktësisht fuqin e këti shembuli që ne po kërkojmë të ndërtojmë së bashku. Me Anthony jemi duke planifikuar që ai të vijë dhe të vizitojë Shqipërinë dhe është krenari dhe kënaqësi. Është një nga mendjet më brillante politike dhe të botës financave. Është një nga njerëzit më të ditur që unë njoh, por është edhe një nga njerëzit më të zëshëm në mediat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është pa pushim çdo ditë në media me qëndrimet, pozicionimin, këshillat dhe opinionet e tij. Është gjithmonë kënaqësi që miq të tillë mbeten miq besnik. Ju uroj një ditë të mbarë të gjithëve. Dje ka qenë ditë shumë e bukur. Dje kam takuar shqiptar edhe nga Kosova, kam takuar shqiptar nga Lezhë, kam takuar rastësisht njerëz të cilët më kanë shprehur atë që është pengu i jetës tyre që ta shohin Shqipërinë në drejtimin e dur. Dhe u kam premtuar që për sa i takon lëvizjes së re dhe Arjen Geldinit, ne do të jemi gjithmonë punëtorët e drejtimit dur. E drejtimit dur moral, të virtytshëm, prindërues, kombëtarist dhe gjithmonë djathtas, mos harroni. Dëgjohemi përsëri, besoj se do të kemi mundësi të lidhemi edhe pasi të takohemi me Scaramucci-n. Mirupafshim.